Matofado Gentleman. I'm a Matofado Gentleman. Jemi drejt për drejt nga Kepi Rodonit, si që shifni është një kohë shumë e bukur sot. Kemi shumë njerëz të cilët po punojnë në mënyrë vullnetare dhe janë duke pastruar. Afrohemi që të pyesim dikë se çfarë janë duke bërë për më saktësisht. Wow, të nderuar teleshikues, këtu kemi Neritan Liçajn, i cili është edhe miku im. Ku kemi dhe... Si kalon? Mirë, si e. Çfarë do bëkë? Pastruar. Mbyllat kamerën, që është e bëkturin? Më falni, sa të bëjmë një kronikë edhe... Bëllë një minutë tash, bëllë arti. Që e të bëkturin? Keni ma leje, si keni me, keni ma leje? Apo jo? Në jam vulletarë, si e vulletarë, me që është mund nga punë atje, ku kemë, që a vulletarë atje? O, mbyllat kamerën ti tash. Babi! Falë, për unë s'pët një që nga punë a zotërisht. Lëri ti këto, lëri, lëqojnë të këta. Lëqojnë baba sa të serim të këta. O, qajnë të bëkturin, kush është kryetar, shef, qa keni? O, Elian! Qajnë të bëkturin? Ja të po pastrojmë. Si po pastrojmë, të meqesh më nga vendi punës ti? Jo, mama. Si më nga vendi punës, po ku jam punëtor bashkie, mama. Ah, falem. Jam punëtor bashkie, si pa lehen time të vështirë. Po si më thotë, vit meqesh më nga puna ti? Nuk jam. Por ti po çajin, ke natë me muatit me vit meqesh nga puna, kam 5 vjeç që mbaj kalamin. Fal zotrin, përderisa ju po jeni punojnë si bashkis, pse nuk e keni pastruar më përpara? Kam drejt çka ka ata. Mbyllë tash. Çka do bëre? Sa të meqesh më nga puna, mbyllë kamerën tash. E kam mbyllur kamerën, e kam mbyllur kamerën, nuk po filmoni. Po si ti të vish pastrosh, po të pastrosh bla ku të punoj unë. Ku të punoj, pa 5 vjet, oh, shoku, nuk më dojtoj së në fare se qatore. Me që shmu nga punë atje. A më pyte vetë? Po, për ha. Të të përgjigje mund? Po, vazhdo. Atere, është një organizat për mbrojtje. Po, me një leket e vinë të pishin nga puna. Nusë kemi marrë asin lek, me në kështë. Smer asin njeri lek, kur dro pyti zoi ka marrë në njeri a ju lek. A do me eshë në njeri këtë nga puna nga ju? Po, qa i natë i kemi mua tjela? Ska mas një natë, as të njof, as të minjef, të respektojmë, respektojmë. Po, si qa të respektojmë, si të respektojmë ti të meqin për mua, të respektojmë këti mua. Por, zotri, si të tishëm nga puna? Po, tjerë vjen, po, si që se pasërën plashe atërë, unë këtë punojnë, kam 5 vjeqë punojnë. Zdim ba kalamat me bukë mua. Por, zotri, unë bëjë vëllë me të rjatë. Por, që më duhet më me dharët meqin nga puna tje? Jo, më dhas të ke nga puna. Po, si, rohet punosh ti më këture. Po, mi mëse s'punojmë rekë. Po, si s'punojmë, po, ti... Çfarë ajo? Ne po vim bëjmë punë të ratë. Çfarë do të thotë? Ku ti nisi nga puna? Çfarë natë kemi muat jashtë? S'kam asnjë natë. Po çet vit ne ti nga puna muat. Si do të ish nga puna? Po ti e vjen po pastrove këta. Po lëre çka kemi gruntime. Ç'a do me të? Do neti. Po gjakesh. Si ç'a bëhet me vot? Nisi nga puna. Ne kemi mos mbrem me dorë. Po. Ti më më natë nisi nga puna më vla. Si të mëshish mua? Po shoku këtu ti. Mos më drejto mua. A ka mos më drejto rrafë me këta? Ha? Ka me këta. Ku ti jam këtu? Asnjë fjeri mos më fol fare. Harroj, o këtu dhe një asnjë mos punon te tjerë, ti gangster, po ishe si gangster tani ti më. Jo mos vajtim si gangster fare, ti po ishe si gangster, ti po ishe si gangster, po po më thu. Pse më jetim nga puna? As kam. Zdo me të shka puna. As kam në mend. Po ti ka mund të marrësh 1 milion lek rrok me. Po çm duhet mua atëre? Pse vjen punon atë? Po pse punon ti pra? Punoti. Po ku punon ti? Po ti je pjerë, ku punoj pse? Po këto kanë vitë. Merë qesën. Je kem me qesën. Hajde merë qesën. Po po them dhe njerëz që. Dgjoj, dashur unë këtu me krye me fëmijë kam marrë. Duhet mua të shkoj në shrave. Duhet mua. Nuk pastrojmë. Pse shkoj nga puna? Nuk pastrojmë. Po pra. Ik tani. Ku të duaj ti? Ti të marr burrë. Mua vë ti të shkoj. Mos vë fare me dorë. Oh, fare mos të prek me dorë. Ik ti valla. Oh, me vën tim të vishëm tua shika. E para mos të prek me dorë, e dyta mos të fol fare. As jo, as jo, respekt, respekt. Miru pafshi. Ti respekt më që s'ka puna të mua ti, tu respekt. Ue, ku e pas ka taku me fien te puna këtu. Oh, po si më lekë ti ka fmitë mi kush do i mbaj me bukur valla. Po ti më do i mbash me bukur. Po si po të mbastrosh ti vini, ku do i mbaj me bukur? Mos e pastron me çuna ta pastroj çuna. Ja, ti qesën pastro. Oh, ti qesë ti qesë tash në matan. Ti ke nat në me. Ku sa të njoh as më të vërtetë se mua. Pse s'vjen të marrë letë? Zotri nuk jam unë organizator. Po shoku, pse s'vjen merr letë? Po ku do të gjej ty unë? Ku këtu jam kë mo gjithë ditën? Pyetë ti herë këtu. Po tash unë se di kur i tjalla. Atë atë pas një natë ndaj me. Kush ka fjalën? Si do kemi natë me vërtet? Kush ka fjalën? Mjef mua fare më valla. A mjef mua? Po të sa herë më pas vjen. Si pas kam natë. Pse do të kemi natë? Ma shpjego pak. Po po pas truveni çfarë thotë tjetra? Ku punon? Ku malë këtu? Rregullojnë vendin. Po çfarë thotë ti më valla? Po i kanë. Çfarë të thon ti më valla? Belaja. Çi të gapi belaja? Ne që na punat pas gapi belaja. Por zotrin, nëse ti na puna do vi un të të fuzim. Mban ti kalamat. Me buk mua. Po si po ti? A më mban ti kalamat me buk? Ë? Oj, jemi. Po po ti ndje, po shpim me mos e kush janë ta. Po ti ke gabim. Po si kam gabim veç. Mlesh mua kalamat pa buk e pasëm gabim, ha? O, pasëm gabim. O, zotri, un as nuk heq, as nuk vjen njëri punë. Po pa trove ti vjen çfarë? Po ne vullnetariat. Pse me mua? Po po them dhe pse? Po them dhe këtu, shif mua ja ta. Mos prek me dorë. Si mos prek me dorë? Ti vjen nga puna mua atje, më turr. Me dorë mos prek, s'po prek me dorë. Çfarë thotë? Po të mbresh me dorë, thos ndet pa. Po hajde provojë në fund. Hajde provojë në fund.
Po them dhe je, pse do të meqesh për punë, po them dhe je. Sam do qefi. Ça them ty? Jo, mos jam gangster. Jam qytetar normal, jam gangster. Po ti pra që do më tepësh që kush ka futur një herë ty më tej për punë më. Kush pas asaj? Sia. Ç'a futi? Sia për kokë të plan. E tu me gjithë men, e? Pas e futë si, e? I që dorë. Po, dhe shoku, ti si nga ke arti. Mirë, pa dorë, pa dorë. Lutëm pa dorë. Si pa dorë. Që qëtëso, më vla? Që atë të me që mu prej punë, këtë qëtëso, dhe tu qëtëso. E ka kam vetëm me mu. A ku përdoj? Edhe qëtëso, ta. Do me me shtinga. Qa filmo ti, ta marë kamët, e? Fike kamën, no. Jo, me s'ke pun me kamërën di. Qa e tu, po? Po tem dhe je, qa ke me mua që të me me shtë A ke inat me qitim po të me mua? Kam asin inat me ty sa as të njo, po flas dhe as më njef, respekt i dashën për lirë i durë. Po tem dhe je, ke inat me mua? Jo, të lutem duhet se i kom besi. Ke inat po ti se kam inat me ty. Po se ti po më duke inat me mu, ke inat me mua. Kam i orë të më s'kam inat, ta në duke inat se s'bon. A tu me qitim ti? Po jo më rëzotri, si pas kam inat me ty. A më njef më se kushe më? Jo. Pa të e qatu po? Qatu ton, ke inat, kam inat, ti po talar me mua? Po jo më rëzotri, si s'kam inat fare. Fare, as të njof, as më njef. Po si po të desa vjen këtu... Ora, unë kam i orë që po të temë s'kam asin inat, ti vazhdo më ke inat, ke inat. Po përron e të forti këtu në vëndim. Kush, po dukem që si fort. Po ti po po. Po jo mos po bëj unë. Edhe po mgërthet e po bën. Po po vërtet ti do për ta stëm. A ke logjikë apo s'ke? Po si është kam logjikë. Po të kesh kishë logjikë tani po të them po të marrë po të fus direkt atje në kokë. Hajde më. Hajde më fut me kokë nuaj. Në kokë. Çfarë do ti? Kështu që gangster mos ekzosh edhe sa pëlqej ta çuaj. Jo mos jam gangster fare. Ti je Artur i di. Ti je Artur i di. Lali, të keqen vllai, e di se erdhëm për çe, që ka Artur i di. O shoku, që ka Artur i di. Pa dorë. Si pa dorë? Aja tu me qitë me pa dorë. Vitë me qitë ka... O, o që marë këtu për të ndërë? O që du... Si jo më s'kap me dorë, me shmishë puna ti të duhe më s'kap me dorë. Hik anko. Si të ato ka anko. Ndi ka la me të njerë njën, ndi të me të njerë njën. Po, na për të. Vitë me la me të njerë njën. Dhe për Allah, hëtë me mua ti së këtë. Ti me ka çantë ti me çantë ti. Unë e vërtet do të bëj. Jo, më duhet të bëj. Oh, oh, po të bësh gangster mua. Po të bësh gangster mua. Po të bësh gangster mua. Po të bësh gangster. Oh, mund të bësh gangster me ti me punë me fillun. Po të mbi menë çungu me çfarë jam valla. Edhe ti duhet të bësh gangster me ti. Gangster mua nuk e bën atje. Çka kujtohet se kam frikë. Kam frikë, frikë. Ça dy Po ja dy dur për kok janë valla. Jeni bë. Hajde më foli këtit. Hajde më foli se ka çka rënë këtu valla se ti edhe i medias. Ça bëni më? Kurat më rinë. Kur ti dëgjon valla ça ça prilë ashtu. Ça do ti? Kush? Si çesh këtu ça keni bë? Kjo është aktori jam, o qarës kjo, qarë? Kjo që ka për në akademi, vëlla. O, Loro, pa që apati, kjo që u fiksu vetë me mu. Altoni! Si, vëlla. Sva mori me. Vedëm këtu zove, vedëm këtu zove. Pastrim plena shë. Ato, ato, gentleman.